Ej, Penki, mas pari, komplimente për dukjen, je tu dok tepër yll, si gjithmonë Penki e then rregullën, është krejt zi, Penki vjen me bardh. O, Zot, këqyre rregullat jon bo për mu thy, kështu që Penki i then. E pam një përqafim tepër i ngrohtë mes teje edhe Lundrimit edhe i dim që keni shumë mira raportet, tu e marrë parasysh me të tjerë banorë. Qysh bën që kjo që jeni kanë edhe mrena shoqni kogja e mirë me Lundrimin, i keni pas ato videot e juve virale, tash edhe jashtë është du vazhdu po e njëjta shoqëri. Me Lundrimin i kom shumë mirë marrëdhëniet, qysh e dini edhe ju Lundrimi është shumë djalë i mirë edhe i meriton ma të mirat, se për një me e ka shpirtin shumë të pastërt edhe ja du shumë të mirën edhe menoj që ka me i mri majet aty ku dëshiron ai. Për fund, a kena me pa Lundrimin edhe Benitën në bashkëpunim? Bugatti 2 po vjen, po besoj që po, po pe lojna pak surprizë, okej? Pe presum qatë surprizën tane, pra. Benita vjen është pak kadale, po kur vjen, vjen me Bugatti.